Përgjaken sërish rrugët e Shkodrës. Aksidenti i radhës ka ndodhur në aksin Shkodër Hani Hotit pranë fshatit Shtojiri, ndërsa një i moshuar ka humbur jetën pasi është përplasur nga një automjet. Aksidenti i rënd ka ndodhur rreth orës 19:00, ndërsa automjeti tip Benz me targa SH9861D ka përplasur biçikletën e cila lëviste në anë të autostradës Shkodër Hani Hotit. Përplasja ka qenë fatale për të moshuarin i cili fillimisht është goditur nga xhami përpara i automjetit e më pas është përplasur në asfalt. I moshuari i cili dyshohet se është rreth të 70 vjetave është dërguar me urgjencë në spitalin e Shkodrës, por pasi ka mbërritur në urgjencën e spitalit rajonal, i moshuari ka ndërruar jetë si pasojë plagëve të marra në pjesën e kokës. Ndërkohë policia ka bërë shoqërimin e drejtuesit të automjetit deri në sqarimin e plotë të shkaqeve të aksidentit, si dhe ka nisur punën për zbardhjen e shkaqeve të aksidentit, ndërsa dyshohet se parakalimi i gabuar i automjetit ka shkaktuar aksidentin e rënd me pasojë vdekjen e 72 vjeçarit.